Pak ditë para mbledhjes së Këshillit Evropian më 14 dhe 15 dhjetor, nga ku do të vendoset nëse Shqipëria do të hap kapitujt negocjues me BE-n. Kryeministri Edi Rama nuk i druhet një vendim i refuzues për shkak të vetos së mundshme dhe të paralajmëruar të Greqisë për çështjen Beleri. Edhe pse tha se nuk beson që Greqia do i qëndrojë vetos, Rama nënvizoi se nëse një gjë e tillë do të ndodhë, nuk do ta dekurajojë atë dhe në Tiranë do kthehet krenar. Vetëm një shtet e ka lënë ende pezull opinionin e vet për një arsye të mos arsyes tradicionale balkanike Greqia. Historia dihet nuk ka nevojë të mbasim kohë dhe sot, duke përsëritur qëndrimin ton ndaj arsyes në fjalë. Qëndrim që as nuk ndryshon deri në 13 dhjetor dhe as nuk do të ndryshoj përtej 13 dhjetorit. Duke theksuar se qeveria shqiptare nuk ndërhyn tek sistemi drejtësisë, këtë situatë e vlerëson si cicmice balkanike. Asnjë cicmic balkanik apo gërgërgër perëndimor. Për interesa thjesht politike të një vendi sot, të një vendi tjetër nesër, në tryezën e Këshillit Evropian, nuk e vënon dot Shqipërinë në këtë proces themelor pune për antarësimin në BE. Në Kongresin e PS-s, Rama deklaroi se Shqipëria do të punojë për evropianizimin dhe për këtë rëndësi thelbësore ka drejtësia. Me mburje, kryeministri tha se reforma në drejtësi është fruti i vullnetit të padiskutueshëm të PS-s dhe kurse si produkt amerikan dhe europian. Reformë në drejtësi, pa Partinë Socialiste të Shqipërisë dhe fitoren tonë të vitit 2013, nuk ka anglo-amerikan apo euro-perëndimor që bënte dot në Shqipëri. Një pjesë të rëndësishme të fjalimit ja dedikoi drejtësisë dhe funksionimit të SPAK në veçanti. Shqipëria nuk mund quhet europiane nëse drejtësia nuk do të jetë europiane. Por gjitha këto nuk do ta bëjnë Shqipërinë një vend të gatshëm për antarësim në BE, nëse ne nuk do të kemi një drejtësi europiane dhe një mirëqeverisje europiane. Duke kujtuar se pagat prokurorëve të organeve të drejtësisë së re janë rritur skajshmërisht, Rama u bëri thirrje që hetimet të shtrinë edhe brenda llojit. Për këtë ai foli për mungesën e drejtësisë nga prokuroria për 21 janarin. E ardhur koha që përmes Partisë Socialiste për ta nxitur dhe ndihmuar drejtësinë e re që e para njëherë të shtrihet në të gjithë organizmin e sistemit drejtësisë. Dhe SPAK-u dhe gjykata e krimeve të rënda janë 1-2 kilometra larg në distancë nga prokuroria e Tiranës. 21 janari është peng i drejtësisë vjetër. Nuk ka vajtur drejtësia e re akoma tek prokuroria e Tiranës. Të gjithë të zgjedhurve socialistë, Rama u kujtoi se detyrën e kanë për të shërbyer e jo për të përfituar. Përsëriti se nuk do kenë asnjëherë mbrojtjen e PS-s nëse shkelin në dras të kalbur. Karriga e pushtetit është një kafshë e egër që po e le të hyjë në trup, të mbush xhepin, po të merr mendjen. Prandaj, kush e harron se ajo karrige është e popullit dhe e shtetit, jo e veta dhe e tarafit vet, meriton çdo ndëshkim që parashikon ligji. Për këtë lloj arreste neveritshme. Në fund të fjalimit, kryesocialisti njoftoi se pranverën e vitit të ardhshëm do të zhvillohet Kongresi zgjedhor, nga ku do të dalë Asambleja e Re Kombëtare, më pas Kryesia e Re e PS-s.